Të gjitha kombet kanë himnet e veta, por kjo këngë nuk është njëri prej tyre. Ai është himni alfabetit të gjuhës shqipe. Teksti mban firmën e misionares së arsimit ton kombëtar, Parashqevi Hiriazi. Ajo është gruaja e vetme në kongresin e manastirit, përfaqësuese e shkollës së Vashave, që kishte mbijetuar prej 17 viteve, pa e ndërprerë veprimtarinë mosimore. Pas shuarjes së lidhjes shqiptare të Prizrenit, Lëvizja Kombëtare Shqiptare, nga një lëvizje kryengritëse dhe politike, ka lënë në një lëvizje kulturore, me pretendime për përhapjen e arsimit dhe kulturës kombëtare. Dhe si rezultat i këtyre përpjekjeve, hapet shkolla e parë në gjuhën shqipe në Korçë me 7 mars të vitit 1887, për të pasuar pastaj nga hapja shkollës së Vashave në vitin 1891 nga Sevasti Qiriazi, vëllai i saj Gjerasimi, me përkrajet e plot, pastaj edhe nga Kristo Dako, Parashqevi Qiriazi dhe intelektual dhe mësues të tjerë të kohës. Këto ishin vërtet rrethanat e vështira, sepse perandoria Osmane kishte shtrirë pushtetin e saj gjithandej dhe nuk lejonte funksionimin e shkollave kombëtare në gjuhën shqipe. Megjithatë, me gjithë vështirësit dhe sakrificat dhe me gjithë problemet që kishin në teren, u arrit që të hapej i shkolla e parë e Vashave, e cila pati një kontribut jashtëzakonshëm në vazhdimësi, sepse shumë vajza, jo vetëm nga rreth i Korçës dhe krainat për rreth, por edhe nga vendet e tjera, dhe më thënë të gjeografisë shqiptare, arritën që të merrin mësime dhe të shkolloheshin. Këto ishin dy gra të ralla, të mençura, të cilat fatmirësisht me mbështetjen e vëllezërve të tyre studiuan në një prej kolegjeve më të mira të kohës në Stamboll. Dy gra shqiptare të vetme që jo vetëm që mësuan shqipen si duhet, dhe që sipas kujtimeve të Sevastis ishin vëllezërit Frashëri, ishte Naim Frashëri, Abdyl Frashëri, por ky fundit, i cili ishte edhe si përfaqësues i Ministrisë së Arsimit në ditën kur Sevastia u diplomua, sepse Parashqevia shkoi në kolegj më vonë se Sevastia, i kërkon kësaj të kontribuojë tashmë për civilizimin e femrës shqiptare. Dhe ku kishte më shumë se hapja një shkolle në gjuhën shqipe për të kontribuar në civilizimin e femrës shqiptare? Po, çfarë ishte shkolla e Vashave? Parashqevi Qiriazi shkruan: për nga tipi, ajo është një shkolle dytë, me një shkollim në 4 vite, dhe së bashku me të, i shtohet një shkolle elementare si aneks që zgjat 5 vjetë. Ideja për një shkollë të Vashave, edhe kjo është më e hershme, që kurse Naim Frashëri i ndaun më dy librat shkollorë, e këndimit të çunave mësonjëtoria dhe e këndimit të Vashave mësonjëtoria. E kishte menduar që në Shqipëri nuk kishte ende kushte që shkollat ishin pa dallim gjinor. Hapi i parë nuk mund të hidhej përveç se duke krijuar një shkollë vetëm për Vashat. Dhe këtë hap, që ishte ide iluministe, ishte ide romantike që prej Naim Frashërit, e realizoi Sevasti Qiriazi. E filloi me tre. Brenda vitit e mbylli me 27 nxënëse, të cilat i quan shembullore, i quan engjëj. Ka qenë një akt që shënon nyjen në historinë e arsimit në Shqipëri. Nuk ka se si të bëhet një histori e shkollave shqipe pa veçuar rolin e shkollës së Vashave të Sevasti Qiriazit. Korçës i kishte dalë emri si qyteti ku ndodhej e vetmja shkollë shqipe në jug të vendit. Kur hyra në shkollën e vajzave, kujtova se isha kthyer në Europë. Do të shkruante Edi Durham. Në programet shkollore, si në Korçë, ashtu edhe në Institutin Kirjas, bie në sy vëmendja që i kushtohej mësimit të gjuhëve të huaja, si italisht, frëngjisht, anglisht e të tjerë. Sa po Gjerasimi me Sevastin apën shkollën e Vashave në Korçë, patën dhe një mbështetje të elitës qytetare, kryesisht të këtyre që vinte nga emigracioni, pavarësisht përpjekjeve të mëdha të
drejtuzve lokale të prandorisë osmane, të cilët i bën impresione si pjesës muslimane të qytetit që mos i dërgonin vajzat e tyre të studionin në kolegjin e vashave të qiriazve, por edhe pjesës ortodokse të qytetit dhe sidomos drejtuesit kishtar të cilët edhe i detyronin familjet korçare që të mos i arsimonin femrat e tyre, të mos i nxirin nga shtëpia dhe të mos i arsimonin në gjuhën shqipe. Në qoftë se do të shofësh atë që çfarë shkruan të shtypi kohës, do të thotë që numri i vashave shqiptare, i grave që shkonin mësonin këndim, shkonin mësonin historinë e Shqipërisë, kurikula pothuajse ishte sollën eksperiencën më të mirë europiane dhe amerikane në shkollë, kishte rreth 18 lëndë, po vendin kryesor rezinte fatmirësisht gjuha shqipe dhe historia, pjesë e identitetit kombëtar. Instituti Femëror Qiriazi pati miq të shumtë, të cilët e mbështetën në realizimin e programit të tij arsimor kombëtar. Miku më i madh ishte Charles Crane, i cili, si këshilltari presidentit Wilson, dha një ndihmës të madhe edhe për çështjen shqiptare. Ne i detyrohemi atij, më shumë se çdo personi tjetër të huaj, do të deklaronte Cristo Daco. Është më rëndësi ta themi që në havin e shkollës së vashave, ndikimin e vetë bëri edhe opinioni krijuar për parimtar dhe intelektual përëndimor për shkak se Sevasti Qiriazi, Gjerasnimi dhe mesuesit e tjerë të parë kishin kontaktet e tyre edhe me çarqe përparimtare evropiane e sidomos me çarqet amerikane, me që Sevasti Qiriazi prej kohësh kishte kryuar kontakte me që ajo kishte kryuar një shkollë amerikane në Stambol. Charles Crane fakt ishte një pasanik shumë i madh nga Chicago, i cili e vuri të gjithë pasurinë e vet në dispozicion të asaj që ai besonte se ishte kauza e jetës së tij, shërimi i njerëzve të shtypur nën perandori të mëdha. Charles Crane erdhi në Shqipëri, u lidh me Cristo Dacon, u lidh me motrat Qiriazi, kontriboi me fonde dhe me të gjitha mjetet që kishte ai dhe arriti që të ndihmonte në hapjen e shkollës së Kamzës. Ai kaloi nëpër Shqipëri dhe në vitin 1911 shkoi dhe vizitoi një amerikan tjetër i cili i ka kushtuar jetën Shqipërisë dhe ky ishte Charles Telford Erickson. Charles Crane dhe Cristo Daco pasi ndajtën me Ericksonin e morën me vete dhe bën një udhtim drejt Shkodrës. Pa përmendur të peripecit që ndodhën aty në rrugtimin për Shkodër, duhet na lejohem tek ai moment shumë i vështirë për Cristo Dacon, i cili u arrestua nga autoritetet turke dhe u mbajt 9 ditë në një paraburgim në Shkodër. Ishte ndërhyrja e Charles Crane, i cili nëpërmjet të konsulatës austriake, e cila fakt përfaqësonte shtetasit amerikan në tokën shqiptare nën perandorin osmane, ai arriti ta shlironte nga burgu Cristo Dacon. Gazeta të përditshme, periodike, apo revista që botoheshin brenda dhe jashtë vendit, e drejtonin shkollën e vashave dhe Institutin Femëror Qiriazi në Tiranë si ngjarjen më të rëndësishme kulturore nga periudha e rilindjes kombëtare deri në konsolidimin e shtetit shqiptar. Banar ndriçuesi Shqipërisë, e quajtëm të huajt. Fole kombëtare, e pagëzuan intelektualët shqiptar. Është për të theksuar se shkolla e vashave, e Sevasti Qiriazit, u bë bazë për të hartuar tekste shkollore, u bë një qendër mendimi, një qendër emancipimi, nuk që një shkollë thjesht për të mësuar shkrim e këndim çupave të Korçës, po edhe për të emancipuar mendimin, jo të atyre vetë, po mendimin e shoqërisë, mendimin e popullatës, mendimin e qytetarëve. Kjo është shumë e rëndësishme. Nganjëherë konsiderohet thjesht si një dukuri arsimore. Nuk është thjesht dukuri arsimore. Është dukuri mendimi. Është dukuri progresi, është dukuri emancipimi. Epitete si tempulli i dijes apo tempulli i shenjtë, altar kombëtar i shqiptarizmës, ikona e arsimit kombëtar të tjerë, ishin vlerësimet e intelektualëve dhe pushtetarëve të kohës. Ahmet Zogu, Pandeli Evangjeli, Fanoli, Luiq Gurakuqi, Aleksandër Gjuvani e shumë personalitetet të politikës, arsimit dhe kulturës e vlerësuan këtë institucion arsimor.
Pavarësisht se shkolla mbjetoi rreth 22 vjet, ajo pothuajse nxori nga gjiri i saj mbi 1000 nxënëse, diplomoi një pjesë të mirë të elitës qytetare korçare, të cilat u ktheven pasaj vetë në manjete të civilizimit të qytetit. Motrat Qiriazi kanë spikatur edhe si pjesë e diasporës shqiptare të Amerikës. Pas një ndërprerje prej disa vitesh, shkolla e vajzave u rihap në Tiranë më 1922-shin si Instituti Femëror Qiriazi. Vitin 1922, Motrat Qiriazi kërkuan lejë nga autoritetet shqiptare për të hapur Institutin e Vajzave këtu në qytetin e Tiranës, në një ambient privat. Por Motrat Qiriazi dhe familja tyre, sot i Dako, në fakt kërkoi lejë në atë kohë për të hapur një institucion me një godinë të vetën në Kodërkamës, dhe ajo quhet shkolla Daku. Dhe është një histori e shkëlqyrë arsimit shqiptar, dhe praktikisht shkolla zhvilloi në tri gjuhë. Zhvilloi sigurisht në gjuhën shqipe, në italisht, në frëngjisht dhe në anglisht. Vajzat që pranoheshin merrnin një kulturë shumë të gjerë dhe për kohën programi i tyre ishte shumë modern dhe ishte një program perëndimor. Dhe arsimi në atë kohë kishte nevoja të jashtëzakonshme për mësuese në qytetet ndryshme të vendit. Kanë kaluar 100 vjet nga hapja e shkollës apo institutit Qiriaz ose Qiriaz Dako në Tiranë. Një shkollë për vajza, për edukimin e të rejave shqiptare. Kanë në drejtim të saj dy gratë, një familje me shumë emër patriotike shqiptare, familja Qiriazi. Hapja e kësaj shkolle do të jetë një ngjarje e shënuar për kryeqytetin ton dhe gjithashtu edhe për edukimin apo për shkollën shqiptare. Me kalimin e viteve do të bëhet një shkollë shumë e dashur, një shkollë e kërkuar po themi nga familjet shqiptare që do të vinë duke u shtuar numri e atyre që do të regjistrohen në këtë shkollë. Shkolla do të ketë mësuese amerikane, mësuese zicerane, italiane, do të thotë ka një vinë përvoja nga vende të përparuara. Shkolla e re në Kamës do të ngrihet në modelin e shkollave amerikane ku dhe këto kishin studiuar, përveç se do të dalin arsimtarët e para, edukatorët e para të brezave që do të vinë. Emancipimi i gruas shqiptare nëpërmjet shkollimit është ajo që ishte idealja. Nëpërmjet shkollimit vjen emancipimi. Instituti Femëror Qiriaz vijoi punë normale vetëm një dekadë. Në vitin 1933, reforma Ivanaj mbylli të gjitha shkollat private dhe këtë fat e pati dhe shkolla Dako dhe sigurisht të gjithë nxënësit u shvendosën në shkollën e vajzave në Nëmbërtresh këtu në Tiranë. Sot e njëta godin është rikthyer pronarvet dhe aty funksionon Kolegji Universitar Qiriazi. Mendoj se emri i motrave Qiriazi nuk do të shuhet kur nga kujtesa dhe nga historia e arsimit shqiptar dhe besoj se viti 2022 është një rast i mrekullueshëm për të kujtuar edhe një historinë e tyre të jashtëzakonshme gati më shumë se një shekullore dhe vazhdon akoma edhe në ditët tona. Në historiografinë tonë popullit shqiptar, vend të veçantë kanë familja Qiriazi, në veçanti motrat, edhe gjatë organizimit dhe mbajtjes së kongresit të alfabetit në manastir 1908, edhe gjatë themelimit të shkollave të para shqipe, qofshin ato në trojet aktualisht që janë Republika e Maqedonisë së Veriut, qofshin ato në trojet të Republikës së Shqipërisë sot ku gjenden, kanë kontribut të veçantë në ndërtimin e sistemit të edukimit në gjuhën shqipe. Por për fat të keq, historiografia e ndarë në mësimet e historisë ka bërë që shumë pak të jetë trajtuar çështja e kontributit të motrave Qiriazi në historiografinë tonë, në veçanti në ish Jugosllavi dhe Republikën e Maqedonisë së Veriut. Mirë po me fillimin e demokracisë edhe në vise tona, fillon që historiografia e dur kohës së re të jep vëmendje të veçantë kontribuesve të ndryshëm në historiografinë e së ndërtimit të gjuhës shqipe dhe së ndërtimit të alfabetit saj dhe në përgjithësi përdorimin e duhur të saj, edhe si qytetar, po edhe si institucione. Në institucionet përkasi në Republikën e Maqedonisë së Veriut, me ndryshimet kushtetuese 2001-shit e kënde,
të vendosit sistemi i ri përdorimit të gjuhëve në Republikën e Maqedonisë së Veriut, në veçanti përdorimi i gjuhës shqipe, kështu që bëhet edhe institucionalizimi përkatës i përdorimit të gjuhës shqipe në gjithë hapësirat ku ne punojmë, jetojmë dhe veprojmë si pjesë e kombit të tonë. Angazhimi i familjes Tiriazi, gjithësisht motrave Tiriazi, në përhapjen e idejës për themelim të shkollave në gjuhën shqipe, pati reflektim të duhur në kontekst të gjithë hapësirës shqiptare. Roli i Sevasti Tiriazit, i Kristodakos, nuk duhet ta harrojmë sepse është një prej 14 të shqiptarëve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Në historiografinë shqiptare janë bërë her pas here gabime. Identiteti i shqiptarëve në Shtetet e Bashkuara është noli, pastaj u shtua dhe Konica, më pas u shtua dhe Kosë Çekresi. Kristodakos është harruar. Janë 4 shqiptarët e mëdhej të Shteteve të Bashkuara të Amerikës që kanë përbërë identitetin asaj bashkësie dhe që kanë sjellë ndikim në botën shqiptare. Kontributit jashtëzakonshëm të familjes Tiriazi duhet i shtojmë edhe kontributin e Kristodakos, i cili ishte një nga intelektualet e shquar të kohës, njëkohësisht dhe bashkëshorti i Sevasti Tiriazit, i cili gjithë kontaktet dhe potencialet e tij që kishte i shfrytëzoi në përparimin e shkollës së Vashave të hapur nga Sevasti dhe Gjerasimi dhe për masivizimin e kësaj shkolle me pretendim për dhënien e rezultateve pozitive në frymën e arsimit kombëtar. Shkolla e Vashave, Tiriazi, më vonë Instituti Tiriazi, është një nga gurët e rëndësishëm kilometrik në historinë e arsimit shqiptar. Fillesa e saj 130 vjet më parë në Korçë si shkolla e Vashave dhe më tej pastaj një zhvendosje e saj dhe një rihapje në Tiranë në vitin 1922, pra 100 vjet më parë, me një histori shumë interesante dhe një kontribut të çmuar në shkollimin sidomos të vajzave në Shqipëri, u transformua edhe në një kolegj e modelit thërësisht amerikan. Në vitin 1933, me ligj të Parlamentit Shqiptar, arsimi u konsiderua e drejt shtetërore. Gjatë viteve të sundimit komunist, korpusi kryesor i institutit u përdor fillimisht si shkollë oficerësh, e më pas shkollë partie, shkollë mesme bujqësore, derisa në godinën e tij u vendos instituti i lartë bujqësor, duke i dhënë edhe emrin popullor Shkolla e Dakës. Sa po trokiti liria, në vitin 1992, Instituti Kirjas do të shkëputej nga hipoteka e zaptuesve të sistemit monist. Aleksander Dako, trashëgimtari i vetëm i mbetur gjallë i Kristo Dakos dhe Sevasti Tiriazit Dako, rimori pronën e prindërve. Fatmirësisht, pas viteve 2000, rikthehet kolegji Tiriazi Dako, në godinën që ka pasur kur u krijuan në 22-shin, rikthehet nga pinjollët e kësaj familje. Ky kolegj ka emër të madh, ka logon e një kolegji shumë të nderuar dhe i kontribon sot me dinjitet emancipimit dhe shkollimit të rinisë shqiptare. Ato vite 2006-2007 ishin jo të rralla kërkesat për shkollë të lartë, bënte përshtypje njëra e quaj European, tjetra Albanian, gjithë me emrat tuaj dhe ishte një surprizë këndshme kur u paraqit një kërkesë jo vetëm me emër shqiptar, jo vetëm me emrin e personaliteteve shqiptare si motra Tiriazi në emërtimin e vet, por edhe me një histori në një farë mënyrë, një histori 100 vjeçare. Nga kjo pikpamje ishte një kënaqësi kulturore, një kënaqësi shpirtërore, edhe vendimi që u marr për ta licencuar u krye konform rregullave dhe standardeve të kohës dhe i uroj kolegjit universitar Tiriazi suksese më të mira në ambicjet, synimet, objektivat që i ka dhënë vetes. Robert Dako realizoi ëndrrën e gjyshërve të tij, duke themeluar në vitin 2006 shkollën e lartë universitare jo publike Sevasti dhe Parashqebi Tiriazi, me dy fakultete dhe me 6 programe studimi. Unë ndjehem shumë nderuar që jam pjesë e kësaj familje dhe jam munduar që mbas shumë kohë
një blokimit total të kohës komunizmit, jam munduar që të arrij vendos prap dinjitetin e këtij universiteti duke hapur me shumë sakrifica dhe duke çu përpara. Tashmë unë profesor Gjokul Dedet, i cili me shumë dinjitet dhe i po e çon përpara dhe me shumë vullnet dhe dashamirësi. Dhe universiteti ka marrë tamam një formë të jashtëzakonshme klasike, e cila po shërben shumë për kualifikimin dhe formimin e studentave. Në vitin 2016, ky institucion u rihap me emërtimin e ri, Kolegji Universitar Qiriazi, si trashëgimtar i drejt për drejt institutit me të njëjtin emër. Kjo u realizua nga profesor Gjokul Dedaj, duke e ridimensionuar këtë institucion në parametrat e ligjit të ri për arsimin e lartë. Në këtë 100 vjetor të shkollës Qiriazi dhe institutit Qiriazi, unë i uroj kolegjit, tani Universitar Qiriazi, të ketë suksese në rrugën e tij të vështirë për të rritur cilësin dhe për ta përshtatur ofertën akademike në mënyrë që ai të jetë një institucion arsimi plan i suksesshëm dhe me jetë të gjatë në sistemin ton të arsimit plan në Shqipëri, po edhe përtej në rajon. Sot Universiteti Qiriazi ka 3 fakultete edhe një kolegj profesional të lartë me 13 programe studimi në 3 cikle. Përkushtimi dhe profesionalizmi i drejtuesve dhe stafit akademik kanë bërë të mundur që ky institucion i arsimit të lartë të kaloj me sukses 2 akreditime institucionale dhe të gjitha programeve të studimit. Kolegji Universitar Qiriazi ofron 13 programe studimi të ndara në 3 nivele sipas kornizës shqiptare të kualifikimit. 5 programe studimi janë në kornizën 5 të kualifikimit shkencor që i përkasin studimeve profesionale në fushën e teknologjisë ushqimore, në fushën e teknologjisë e informacionit, hoteleri turizëm, asistent ligjor dhe administrativ dhe kujdes social dhe shëndetësor. 5 programe studimi i përkasin kornizës 6 të kualifikimit shkencor, që janë studimet ciklit parë bachelor në menaxhim biznesi, financë, menaxhim hoteleri turizëm, informatikë ekonomike dhe biznesi dhe edukim fizik dhe sportet. Dhe 3 programe studimi që i përkasin kornizës 7 të kualifikimit ose cikli 2 i studimeve në master shkencor dhe konkretisht studimet e integruara në drejtësi, ose master shkencor në drejtësi. Universiteti ynë ka një staf të kualifikuar me grada dhe tituj të fituara brenda dhe jashtë vendit. Universiteti Qiriazi bashkëpunon me institucione homologe brenda dhe jashtë vendit. Gjithashtu, ky universitet ju afron mundësi të shumta punësimi studentëve që përfundojnë studimet sipas programit të studimit, fal marrëveshjeve që ne kemi nënshkruar me biznese, organizata dhe institucione në fusha të ndryshme ku ne afrojmë programet e studimit. Theksojmë se numri studentëve në universitetin ton është në rritje vit pas viti, fal investimeve të kryera për përmirësimin e cilësisë në programet e studimit që ne ofrojmë. Fole Grishëse. Do ta quajmë sot ambientin e Universitetit Qiriazi. Vetë organizimet e shumta të studentëve me Klubin Letrar Qiriazi, Forumin Ekonomik Studentor, Klubin e Juristëve të Rinj, miqtë e sportit e të tjerë, me aktivitetet e shumta kulturore artistike, si dhe një bibliotekë e pasur shkencore, janë bërë pjesë e pandar e jetës studentore. Universiteti Qiriazi ka privilegjin dhe përgjësin që identifikohet me të njëjtin logo me një histori shekullore. Jemi i vetmi institucion i arsimit lartë në Shqipëri me një vazhdimësi historike e ndërtuar mbi themelet e një trashëgimie tonën e cila daton në vitin 1922 me hapjen e Institutit Femëror Qiriazi nga motra Qiriazi dhe Kristo Dako, të cilët janë edhe aureola jonë dhe që kanë lënë gjurmë të thella në historiografinë shqiptare, sidomos në sistemin e arsimit shqiptar. Ky vit shënon një përvjetor të rëndësishëm të rrugtimit suksesshëm të universitetit tonë.
e kemi pagzuar për vjetori art, sepse mosha që mban Qiriazi mbi supe e glorifikon atë dhe e vën në pararoj të universiteteve shqiptare. Për drejtuesit, senatin, bordin e administrimit, stafin akademik dhe ndihmës, ka qenë një vit intensiv për të dimensionuar dhe për t'i dhënë vlera këtij institucioni të arsimit lartë. Fal punës, angazhimeve, janë krijuar një infrastrukturë bashkohore me kabinete dhe laboratore moderne të krahasuar me universitetet brenda dhe jashtë vendit. Universiteti Qiriazi funksionon si një qendër e rëndësishme studimi, kërkimi dhe të transferimit të njohurive për të përgatitur të diplomuar me kualitete të larta, të aftë për të konkuruar në tregjet e punës intelektuale brenda dhe jashtë vendit. Në vazhdim të traditës që mbart, stafi akademik i Universitetit Qiriazi është i fokusuar në cilësin akademike, në ndërkombëtarizimin e këtij institucioni të arsimit lartë dhe njëkohësisht të studentëve që diplomohen në këtë universitet.